deri në orët e vona të natës për të përfunduar veprimet në zyrat e OSHE-s brenda fatit të faljes, së 80% të kamat vonesave. Në lushnje radhët duket se kanë zënë dhe hajdutët. Mëna pati vjedhje këtu, faktike. Vjedhje. Po, në përgjepat. Punojësit e OSHE-s nuk po ja dalin dhe për këtë kanë kërkuar ndihmën e policisë. Ati të keni që rrinë e rrinë? Êshtë ditë e 4, për mua tjertë nuk e di, po ditë e 4. Unë shikoj fityrat njëjtë që vinë për ditë e smarën e të punë. Qa numri? 156. Qa urë ke arë për dzënë radhën? Ja, unë në 7. Po gjenohë, gjenohë, se që imi në bakë, imi në njërë mi gjitha. Jo pak, por 1300 abonent në Lushnje, gjithë ditë që ndrojnë në radhë për të shlyer faturat e energjisë. Tashmë që është në deadline afati për pagesën e kamatvonesës me një ulje prej 80%, në OSHE në Vlorë ka rast të jashtëzakonshëm qytetarësh që presin të paguajnë. Një pjesë e tyre nuk ja dalin për shkak edhe të kohës fizike dhe procedurës që merr pagesa e faturave në fjalë apo edhe akt marrëveshjeve. Turma vjen në rritje dhe klientët kërkojnë shtyrje të afatit. Jam 175, unë nuk i pagoj dot sot. Larg janë mafshatrat. Po të shtyjnë se njerëzit kanë ardhur akoma të shtyhet, jo jo deri 28, po ta shtyjnë deri në prill, ata se njerëzit kanë bukëtan. Ne si votabi sportele tjera se ndryshet. Të shtyjnë afatin, çka të mendoj. Ne lëm punën dhe çdo gjë dhe këtu vim me paraqitemi. Punë smaroj. Si do bëjmë tani? Fluks abonentësh kanë në çdo sportel të OSHE-s në Shqipëri. Mbi faturimet, gjobat e pashlyera, po pasohen me depresion shoqëror. Disa raste përfundojnë me vetvrasje, kosto shëndetësore, pa përmendur numrin e të arrestuarve, për shkak se nuk kanë mundësi ekonomike për të paguar.